Shikues të nderuar, këtë herë kemi ardhur në konakun e një personaliteti interesant, edhe të veçantë do të thoja, i cili menoj që edhe rrëfimin për jetën e tij po ashtu e ka goxha të veçantë edhe hiç pak interesante. Pra sot ndodhemi në konakun e kryetarit të qytetit të Mitrovicës, zotit Agim Batiri, me të cilin do të bisedojmë për shumë çka, duke filluar që nga fëminia e tij deri te momenti kur ai ka arrit ku është sot. Zoti Batiri ose Agim, nëse se ki problem, faleminderit që na ke prit në konak dhe faleminderit për kohën. Faleminderit për ju, mirë se keni ardhur në konakun tim. Ne ndodhim tani në Gushafc, në fshatin tuaj të lindjes, në konakun ton, po them edhe të babës tonë të vllaznive, po ti jo pa kohë ke kaluar edhe jashtë Kosovës, në Holand. Ku e ka konakun tamam Agim Batiri? Ose cili është ai konaku i vërteti i zotit Batiri? Konakun me shpirt dhe me zemër jam këtu ku jam. Por me punë dhe me angazhim, po dhe me këtë familjen jam në Holland. Ashtu që kam menduar ne nuk e mundshme me pas një jetë stabile në Kosovë në kohën kur u largova nga Kosova. Si ka qenë fëminia jote dhe si ke qenë ti si fëmijë? Me thonë të vërtetën, e kom pas vështirë të jam fëmijë i lasdruar, për arsye se e kom pas një baba shumë tashpër, po dhe që ka njoft thuja rajoni, dhe kom pas një nanë e cila kujdes jashtëzakonisht shumë, që mos t'jam fëmijë i lasdruar, fëmijë pa kohë, për arsye se më kanë angazhuar çdo herë në punë, edhe si fëmijë, për arsye se profesioni i babait ka qenë i tillë, që këtë familja në angazhuar në ta. Dhe nuk e kam pas një fëmijëri kështu të lirë, për të vepruar me koni lirë, po e më kanë gjithë në përcjelljen e tyre të angazhimeve dhe të punëve të babait, por edhe mbështyrje të rrept që mos shkaktojnë ndonjë problem jashtë familjes. Ja keni bënë herë të lashën ai problem, ai sherr. Atë kujtohet kështu në diçka kështu si fëmijë që ndoshta tash kur e kujton edhe të bën me qesh. Të lashë kemi pasur edhe në aspektin edhe jem kanë bukur në aspektin që kam pasur edhe probleme ndoshta edhe fizike me njerëz, sepse po ka qenë edhe tillë, kam ushtruar karatën atë kohë edhe jem kanë Pak ma temperament. Ma temperament, as kanë kur nuk e kom nguc, por nuk e kom nënë bashkë e kom nguc. A një mundës më të regu në i kështu moment kur të kanë nguc? Po, isha të shku në shtrime, edhe e kom pa një djalë, bukur ju në moshë të duhur në krahazim me atë vajzën që ka ndalë, ishte kohë me shi, mramje, mas orës 6, dhe e kësh pas nalë një vajzë me zarë, dhe e maltretoj kënë atë formë, dhe pasi që isha unë në trenerka dhe me kapulinë, kështu, u ktheva edhe ja tërhe ka vrejt një 2-3 herë, po nuk më dëgjaj edhe ndodhe e atë që ndodhe që ai U dash në ndërhypa, ha? Met në shku me marrë ndihmën e parë në atë kohë në dëmë së shtetit. Po në shkollë, a të kujtohet heq fillimi i shkollës, klasa parë, Shkollë fillore kam filluar një vjetë më herët, dhe ishte pak vështirë, kisha pe orëve në fillim, po e kam pas një mësues jashtëzakonisht të mirë, i cili çdo herë ishte kontakt me babajnë, dhe pastaj u mësova, edhe fillova shkollën, për ashtu se isha më i ri prej krejtë klasës, dhe zakonisht e kisha shkollën ngatë, edhe e kisha për shkollëve një muj, 2 muj të parë.
Pse, as të rrekën shkolla? Jo, nuk më rrike për arsye se më do ke pak e vështirë, do të ajtë mas 2 muve më mësua, dhe mirë këm kalua. Si ke qenë si nxënës, Agim? Kam qenë i mirë, mendoj, kam qenë i kujdesshëm, i sjellshëm, aq sa kam pas mundësi me mësua, po me thënë vërtetën një kanë edhe të angazhuar me punë cilat ishin në atë kohë, cilat këtë familja ishin angazhuar me punë. Po me vllaznin edhe me motrat, a jeni nguc? A keni guxu kështu me u kacafyt në jera, mu përlaua? Me thonë të vërtetën, ne si familje jemi shumë në ujdi. Asnjëherë nuk e dije që kemi pas ndonjë problem për pas me motrën më të madhe se une. Aja pastroj ke shtëpinë dhe konë shumë e pastër shtëpi, dhe une ka herë isha në shtëpi mathën. O më gjyke me të gjërat të cilat pastrojke, kështu që ju asnjëherë. Po thëmë që na kanë edukuar prindët shumë, që të jemi familje kompakte, që të respektojmë njëri tjetrin. Pastaj unë im kam pak ma i zhvjelt në atë aspektin, cilët edhe këtë familja më kanë kuptuar dhe më kanë dëgjuar, e mora si pres i familjes, edhe sa ish baba gjallë, kështu që e kisha një obligim të veçantë, mbi ato cilat isha në moshë, që të moj familjen nivel dhe të merremi në sy për të mirë, për arsye se nuk ka gjë më vështirë se të kish një prind i njohur për opinionin edhe t'ja marrë shtyrën. Kështu që ai që ka prindën që me të vërtetë e njohin për një njeri të mirë, të çmuar, është sikur të vesh tishën e bardhë dhe çdo pikë e vogël mund të me pa aeroplani. Kështu që këtë jetën ja kanë kushtuar që të ruajmë fytyrën e babait, po dhe të nanës që kam pas të mrekullueshme dhe kam sot, cilat i kanë pas 2 gjëra të prera. Haram shpe mos me prua, dhe me punuar shumë, me dash punën shumë, se kur të dojsh punën, e donë edhe fëmijën tanë, edhe familjen tanë, po edhe shokët dhe miqët. Sepse njeri punëtor krijon diçka. Njeri pa punëtor krijon vetëm të kësia, që nuk e vinë as vetit, as familjes tina. Ne jemi munduar që të punojmë shumë, kemi punuar shumë, ta dini shumë kena punuar, por çdo herë kemi pas punë materialisht fort mirë, që s'ka pas kush më mirë këndej, po dhe tajti kemi nivel. Agim, me që e përmene nanën, unë e di që ti e pak kështu djali i nanës, që thujnë kështu kana. Nduket ti ke qenë i lidh me 2 prind, po me nanën pak ma shumë. Pse? A të ka lasdru pak ma shumë? Jo, nëna për mua është e shajt. Të 2 prind kanë qenë shajt, por nëna është pak pej prindit, është shumë e lidhur me fëmijë se babaj. Dhe unë mendoj se nëna e ka dhënë një kontribut veçantë që ne të jemi kështu që jemi. Dhe me thënë të vërtetën, atëherë kur unë kisha mundësi t'ja kthej nanës, unë më do t'ikun nga Kosova. Dhe 25 vjet nuk janë të vogla. Dhe kur vendosa më zgjedh kryetar, unë pa të thonë jo. Është e para herë që nuk e kam dëgjuar nanën në jetën time. Për arsye se e kisha këtë familjen atje dhe njëkohësisht ju e dini që ka qenë Mitrovica me probleme, me halle, me njerëz të grupeve të caktuara të kontrabandës dhe të shikut, dhe të hish luftë me ta kam pak problem, sidomos për prindin. Dhe më thash nane, këtu nuk po më dëgjue, për arsye se kam vendos që të bëj aq sa kam mundësi, të bëj që t'ja u kthej shpresën qytetarëve të mi.
Kush t'ka rrej ma shumë? Nona, baba? As t'ka në rrej as njone, se ke pru punë? Nuk e dije që pe nonës e kam në shëplak, nuk e dije. Prej babës ka ndodhë ndonjëherë, po e kom pas një vlerë të çmuar për dyve, jo vetëm prej prindve, po edhe për vllaznive dhe motrave, edhe pse kam qenë më i ri, a më kanë respektuar dhe sa do më respektojnë. Fjala ime është vendimtare në familjen time. Familjen e përgjithshme të Bahtirit Shkajnë. Do me thonë ti je ka një farë zot shtëpie kështu edhe një farë shëhreti i shtëpisë, a bjen kështu diçka? Unë ku jem shkuar kam ba harmoni, kam ba më kon atraktiv dhe edhe në gjitha format jem kon ai i cilët e kam orientua familjen dhe sot e orientoj, por asnjëherë mendoj që nuk kam bë të keqe për familjen time, apo që ma ka dhënë një vrejtje në antar i familjes time. Agem, po rinia juaj, si ka qenë, edhe nëse mëj me të pytë shumë shkurt, me çka karakterizohet kjo periudha e rinis, shkolla mesme, deri te koha kur ju keni vendosur me ikë prej Kosovë? Se djali sjellshëm, problematik pak dedikon, në aspektin mos lanës as kujna, por pe nguca s'kand, por ai që më ka nguc ka psu keq. Me çka je marr? A ke qenë pjesë e veprimtarive ndryshme që kanë ndodhur në atë kohë në rini, po flas të Po, unë jam kanë kryetari i rinis në atë kohë, isha një aktivist bukur i madh në atë kohë, si kryetari i rinie, organizojsha edhe mbrëmje shoqërore siç kanë qenë shumë prej tyre, dhe unë mendoj se rinia ka qenë jashtëzakonisht e suksesshme për mua, për arsye se kur i kam pas pa i mosh 20 vite, jam kanë pas hinë punë në fabrikën e pajimit të procesit, e pastaj u pata zgjedha te kryetari i rinis dhe organizojsha edhe aktivitetet të ndryshme, por edhe ato të cilat ishin në prioritet organizimit e rinive në përmbramje të ndryshme të cilat ne u argëtojshëm. Ti do më në shkollën e mesme e kry në Mitrovic? Po, shkollën teknike. Si ka qenë periudha e shkollës së mesme? Çka të kujton ajo kohë? Qyteti Mitrovicës ka qenë qytet industrial, dhe çdo herë çështja e shkollës teknike kon në prioritet për arsye se u punësua. Tajtë kom pas regjistruar shkollën zyrtare metalurgjike në Mitrovic, Dega Zyrtaris, nuk e kom përfunduar në atë kohë, dhe u punësua, pastaj mas punësimit ranë këtu problemet të cilat kanë ndodhur në Kosovë vitet 80-90, dhe jem kon i kyçur në gjitha proceset edhe në pjesën e organizimit demonstratave, pastaj rujtjen e Kushtetutës Republikës Kosovës në atë kohë, 74-tës, taj largim për nga puna, siç u larguan gjithë punëtorët e Trepçës, po dhe të tjerëve, themelimin e LDK-s në Mitrovic, dhe kështu organizatësh, pastaj edhe në atë kohë të 90-tës e organizuam edhe rojet për të ruajtur fshatin dhe rajonin, aty u diktuam dhe filloi procesi. Sa kohë ke punu te fabrika edhe çka ke punu saktësisht? 10 vjet të kam punu, kam marrë udhëheqje me mbajtës elektrike. A kishe mujt zoti Batiri me më tregu në një moment kështu interesant në kohën e rinis, po them? Po, para se të shkoj jashtë vendit, ne këtu, ku jemi këtu, jemi kontrolluar nga policia me auto blinda dhe në kanë dikon për mi 100 policë, të cilën në rrethuan komplet këtë pjesë këtu, po edhe fshatin, për të na bërë kontroll neve. Dhe filluan raja babajt, ishte në shtëpinë poshtë,
Unë isha në këtë shtypin këtu, dhe filluan të me godasin në Dragan Gjuriqi ka qenë, udhëheci i tyre, para fëmijëve. Bashkë këtu në Naborë. Dhe kur më shojtë të parën herë, e pranova 2 herë, edhe ato menze e pranova, 3 herë nuk e pranova, dhe ja kom gjithë dorë. Thash nxirr e vrom, po mos më shumë sjell. Edhe kur e niva piskomën e babajt, atëherë e humba, edhe isha i gatshëm që të luftoj fizikisht me ta, për arsye se isha përgatitur. Isha i përgatitur të luftoj fizikisht, dhe njëri prej komandantëve të policisë ka qenë në Ballkar atje dhe ka pas situatën dhe ka ardhur. Edhe ka nalë aksionin, më kanë fut në kërë të madhë, edhe me kanë qua në stacion, dhe atë tajt ka fillua procedura që kanë qef ata. Por bërë të bindur që asë njerë nuk jam friksuar dhe nuk jam këthyë 1 milimetër mrapa. Po, në i moment, nështë ajo ka të ranë të dhimë shumë, në i moment, nështë ma interesant të kohës të rinisë? Ka qenë shumë gjërat interesante, e që ka qenë një mas interesante për të tregua. Isha ushtar në Novi Sad, isha vozës i Anijës, dhe në ishëm edile edhe pusha ishëm në Anije, dhe një oficer kallëzaj lavdatët e tina cilat ka qenë kërë ka një ri, e kesh dikun 110 kg. Dhe thashtë atina thashtë mos e lëvdo shumë se ka njëri tu të ka bëdhlam, edhe e theshëm se zna aja sona pjesë që ndonë prej toke, aja ura që ndonë prej toke në Anije, edhe ishë një 12 shkallë, ishë një qeshme aty, edhe thash ka një që të kaptu më dhamë, thash edhe qëtë, edhe tull në qeshme, edhe u lidhë me ta. Kërkesa ishte e imja, se kesha një djallë smut në atë ko, e kesha një kërkes më arshpe. Edhe thash se po lidhëm, atëra kisha parë mjaft, dhe thash, në qafë se unë të qaj, më në shue 7 ditë në shpe. Edhe u lidhëm. Edhe e kom marrë, e kom gjitë në të opasaqin atë, e kom pas një djallë prej Bujanovësit, Aleka Pasabrin, e këmë thonë, ama vetëm dorën, që të di ka me hetë, se nuk shifsha, për më qitë për jashtë, në pjesën ku e ledha, ura ku e ledha Anijen me token. Dhe e kom marrë, e kom qitë atë e kom mullë, dhe të nestrit më thiri komandanti i përgjithshëm në zyrën, raport, edhe kur shkaj, unë e mendova që është një problem tjetër, sikur që ju ndodhë këtë gjithë shqiptarve, por si shkon ai, shkon tjetër, dhe o më tha, nuk po mëj me besu që ke bërë një gjithë tjilë. Thash është shumë letë me vërtetua, thash thyrre, thotë në zyre tonë, thotë arje qaj. E tha, e bona ato, thash po. Edhe kur erdhe, janë gjita, edhe sjella disa herë kështu, dhe duke shtërnguar fort ka ishin, e këputa edhe ra në tokë. Dhe ai mi dha 9 ditë. Edhe i marrë që ka qenë aja. Njëtën kohë ka qenë edhe kur shku me ushtrime pas mbarimit në Kragujevc, aty në konë 1000 shqiptarë, dhe njëri prej ty në shkon jashtë zakonisht Iran, e shkon pas lidhë me njënë për me mujtë me që me dorë prej toke,
Dhe pash që ai s'po mundet me bo një gjatë tillë, thash le më mu se ne i na kam pas lidhë atër me ka 50.000 dinar që la ka një rrugë. Dhe i thash me dhëmë të sykur, i thash me dhëmë e pranoj, për ndryshe s'de kemi pranu kushtin. Dhe ke leje se 3 herë i kish dhënë. Dhe kur e kom kap, e kom qua këtë komplet aty, dhe e kom sill disa herë, dhe këtë shqiptarë të më kanë pas pojtë nduar. Do më thonë, Në atë kohë. a e ka në herë të mjeku i dhëmët i të dentisti? Nëse tënë këtë fuqi kështu. Qëre, unë e dysysh vetë zdi, kur vendosi diçka interesant të baj. Është shumë interesant me mua, duke falendruar Zotit naltë, ndihmës tina, kur nuk jom dalë jashtë procesit, apo kom dështuar në proces që unë e kom pas një vizion. Kur ka ndodhë mas nej vendimi për me ikë nga Kosova? Mbase që më bërgasën, atëhere ma konfisku në dhe pasaportin, dhe baba në atë kohë ishte, ka që një pasunik i madhë, dhe me nëzurri dhe qatë natë e dile, unë utova jashtë vendit. Sa ku kështë ndru më bërë? Isha në Ankth, dheri sa dola prej ishë Jugoslavis atëherë, dhe por sa dola prej atjehit, edhe e ditat që ma nuk kam rrezik për të kënda poshtë në atë aspektin e marrjes së policisë, atëherë fillova edhe të qaj. Për arsye se e ndiva vetën se jam bashkërkushi. Këtu me njofshin shumë njerëz, jo vetëm Mitrovic, po shumë, por tajt kur shkesh në vend huj, kur s'nje asë njeri, një gjuhë dhe një kulturë tjetër, dhe të kish fëmin me veti, dhe të ndalsh që s'kje tjetër zjedje, për pos aja cilat vjen prej Zotit, është vështirë. Edhe une, kur të kujtoj atë rast, unë sjellë trupi. Du me të pytë pak ma vonë për to, po du me ditë për çka ke ra në burg edhe sa kohë të ka ra me nejtë? Shkurt kam qenë në burg, halap para se me dalë në gjyq, unë jam ikë. Po, burgu ka qenë për vetë mbrojtje, organizimin e qëto sigurisë në fshat. Jo, konë këtë Kosovën, edhe si të tillë isha pjesë e kësaj pjesë e këto të Mitrovicës, dhe une ika prej burgut, ma mundësun me ikë prej burgut edhe heca. Pse Hollandën, Agim? Me thonë të vërtetën, Hollanda unë ka pëlqy në atë aspektin që unë nuk isha materialisht keq në familje, me shkua në Gjermani apo në Zvicër për të fituar diçka, por si familje kam dëgjuar që Hollanda ishte një shtet që i nje ma shumë njerëz familjar, që mund është me kryuar diçka të mirë të familjes, po jo me thonë të biznisit, me thonë të vërtetën, apo të punës me njëhershme. Dhe ishte një shtet që kam dëgjua dhe kam lexuar atëherë, demokratik, që nuk ju urren të hujt dhe këndaj, andaj dhe unë mendova se është me mira që të shkoj në Hollandë. Si ka qenë fillimi, Agim, atje? E përmene këtë pjesën kur ti veç ke qajt kur ke shu atje. Po si ka qenë fillimi nga i momente tutje? Po thëmë integrimi, punësimi, me çka jeni marrë në fillim? Isha si refugjat, pastaj mu njoft statusi refugjatit, dhe fillova të shkoj në shkollë të mësoj gjuhën, pastaj të shkoj në shkollë për desha të jam menaxher në aspektin e gjoherë, sepse ishëm këtu të lindur në atë aspektin e ndërmarrësisë dhe e pata kryer shkollën atje. Pastaj pata kërkuar punë në një organizatë
cila pa ta thonë se do të punoj me rrogë të pastrusit për pos të shoh aftësinë time se sa muj me bë për juve, për kompaninë e juve, po dhe për vetë të mati forcat e mia. Dhe mas 6 mujve, fillova që të respektohemi nga drejtori i kompanisë, dhe tajt kalova në menaxherin e shitjes, vërtet blerjes një herë, pastaj të shitjes, dhe tajt përfundova me kompaninë e cila e ndërtova, cilat ka qenë Ngrimur Shumë Farm si drejtor general. Agim, a ke ndru puna pastaj, apo në këtë kompani ti ke vazhdu me ngritje deri te momenti kur ke vendos me dalë? Po, jo, deri në atë momentin kur jam marrë këto, kam qenë i tillë në Holand, pastaj akumulon fëmijëve, dhe fëmijët e menaxhojnë, janë disa kompani të cilat e menaxhojnë fëmija, dhe unë mendoj që ma kanë kaluar më shumë, dhe e që është me mira, që unë e kom pas për kushtem në shpirt dhe në vizionin tim, që fëmin t'i martoj me shqiptar. Dhe këtu fëmija s'ma kanë qartë asë njëherë. Dhe i kam 4 reja, i kam 2 dhënuar shqiptar, i kam 21 nib dhe mbes, dhe ndaq besoni, ndaq mos besoni, në familjen time është një qetësi shpirtërore. Për arsye se respektohet i madhi, respektohet puna dhe respektohet fjala e dhënur. 21 herë gjysh. Kështu fizikisht edhe në ndukje dukesh hala i fort, i ri. Unë çdo 6 muaj. A i bjen që i ke martu pak të herët fëmit? Unë i kam martu fëmin herët, sepse më friksua se mos pe kalojnë atë fazë që unë taj duhet me ja bë aminin, por unë çdo 6 muaj e bëj kontrollat në Holand, dhe kur i bëj kontrollat komplet, kërkoj për mjekë më kallëzu në bazë analizave sa vjet i kam. Dhe asë njëherë që më dalë mi 33. Atë jesin. Dhe mi 33 s'ke kalu hala. Ale, ande. Dhe unë i besoj mjekve, e bëdhesit të tillë duhet të besoj, dhe që ndrej si tillë 33 vjetë. Mashallah, që me të thonë. Faleminderit. E jetë të vëzgjat. E përmene kompanin ku ke punu edhe me një moment ajo ka kalu në pronësit juin, në drejtim të uin. A mos më tregu pak rrëfimin, si ka ndodhë deri te ç'ky moment? Tregoj, po. Fatbarësisht ne kemi punuar në një kompani që konë shumë e njohur, dhe thash si kam qenë menaxheri blerjes dhe shitjes, dhe isha në Seul, të Koreas së Jugut, një panaer, dhe i pash disa produkte që ishin interesant për mua. Dhe pasi që u ktheva prej atje, i morra me vete dhe ula me drejtorin e kompanisë, po me menaxher të tjerë, që të futin tregun evropian. Dhe ata në fillim u do këtë shumë palidhje, të vinë produkte prej atje, kur ishën produktet në Evropë këto, po mu do këtë në diçka interesant, dhe drejtori ma japi atë drejt që të kontaktoj me blersat supermarketet të mëdhaja të ishën në Evropë, që ne i furnizojshëm, dhe unë bisedova se kishëm takimin çdo të premte për të përgatitur apo paketimin apo kombinimin. Porosit që i kanë ata. Po çdo herë që të treja diçka. Edhe 7 për ty në pranun që ti marrin këto produkte dhe fillova kur se arrej kom pas përsit 560 kg me aeroplan dhe fillova dhe i futa në proces që u kërkun shumë për qytetarë. U pritë në 60 mirë. Po dhe bëjshëm promocion në për çdo supermarket, bëjshëm promocion falazi për të i treguar qytetarëve se janë të mirë për shëndetin, po edhe se si kishin pas një herë ato produkte.
Dhe pastaj për 3 muaj e gjys i prosita 12 ton. E në konë gjana ushqimore, dhe më thonë, Po ushqimore. Në kanë 13 produkte të ndryshme që vinë nga Azia. Dhe në fund të erdhë që aja kompani erdhë në një situatë cilët drejtori pa dijen time, se ishën do me raportet, që të furnizon tregun europian me do produkte nga Polonia, të cilat nuk ishin bio, dhe këj ka shit për bio. Dhe Holandën është vështirë me mashtruar, e kanë kuptuar se sa janë prodhuar, sa ka kapacitet të prodhimit dhe kuj ka ble dhe ka kuptuar dhe kanë mbyll atë kompani. Por ju do të me ditë që tregu europian është treg i kërkuar për shumë, sidomos aziatikët, dhe porosia në Azi bëhat një muj ditë. Dhe më thonë një muj ditë bëhat vetëm rruga derisa të vjen me anije. Dhe në atë kohë kërë mbyll aja, unë i kisha dykon për 100 e diçka kontenera në deti. Të tuar. Sepse porosia u bëjke 3 javë për para, edhe një muj derisa dëvike, i bike dykon ofër 7 javë e gjys dykon i bike. Edhe unë me i thënë pat pozicion. Qëka të bëjt ashtë gjithë të produkti? Se cili kontener i kesh 12 ton. Dhe thira pranarin në njëri shumë të çmuar, në njëri miliarder, dhe thamë kështu. Thot, qetësoho, mos u gut, dhe erdhë me aeroplan privat, erdhë në Holland, edhe ullëm biseduam, tha ndëgja. Ndashta është mirë për ty. Thash pse? Sepse tha, na do në me qenë një kompanit bashka. Por me kusht që ti me menaxhu. Thash, ndëgja, për me pas qarkullim nivelit të të jemi tanit, do t'i pas disa milion euro me pas qarkullim. Unë në atë kohë i kisha dykon 300.000 euro këtësisht. Dhe s'kisha më shumë. Edhe më tha, atë kujtuat dhe kur jarë në Seul, edhe kur jarë me më vizitu mu, dhe e më dalë të kumprit, thash po. Atë kur t'i këmë afrua që me kishti mallën tim në Evropë, t'i këmë afrua një qek për 250.000 eurova, si dhurat si ke marë, thash po. Dhe mon, si ke marë? Jo, nuk i ke marë. Jam për natyre i tillë, duhet që të punoj me njërë, se jo kështu. Edhe pse biznisi nuk e njeh ata, por unë jam vetë i tillë. Dhe po gjithë më dojnë fitus. Dhe tha, dënë që une, mizit ta kom zgjatë dorën, të kom prit në aeroport, a mizit ta kom zgjatë dorën, me ta zgjatë dorën, me thonë ditën e mirë nga kompania. Tha, pse ku menduat që ti ke filluar me produktin tem, po e ke gjithë një produkt më të lirë në tregun e Azis dhe po dënë më pasue. Tha, se t'il të hupa krejt, edhe tha ditën e mirë. Por ti nuk u nalë, thotë, edhe bërë këtë 3 kaq të madhë, thotë, unë e parë t'japi. Edhe thotë t'japi parët, thotë, edhe me qelë kompaninë 50%. Thotë, mi këthen mas disa viteve. Dhe kemi pranuar dhe kemi filluar punën dhe erdhë një punë shumë e madhe, një punë me vlerë, dhe në 2008 u shpalla kompania me import mas shumë të në Evropë, të cilën nga kryetari, jo, nga ministri i bujqësisë të Koreas së Jugut me shpalli numër në Evropë. Zotin Paculli, vazhdoni ta keni partner edhe mas jeni prish me parti kështu? Nuk s'ka lidhje me biznesin së përzjedha. Biznesis nuk nje kufi dhe nuk nje
hidhërim në atë aspektin politik, po biznes është biznes, është një biznes i marrë dhe i mirë, po shkon mirë dhe unë mendoj se nuk kemi asnjë problem në këtë drejtim. A menon që je më i fortë se zoti Pacolli? Jo, s'jam më i fortë se zoti Pacolli. E kam fjalën në aspektin ekonomik. Ekonomik, jo. Shumë më i vogël saj, po nuk jam për të kajtur, po krenaria dhe pasuria jam është familja ime. Shikues të nderuar, po e mbyllim këtu pjesën e parë për të vazhduar pas pak me pjesën e dytë ku prej Hollande dojmë u kthy në Kosovë. Edhe kemi mësuar pak a shumë arsyet pse ka vendosur zoti Batiri me u kthy në Kosovë, e as më tepër me provu me një dhe politikës. Me bagëti nga bjeshk e kullosat të bukura të Kosovës e me fermer të vyer në fabrikën me standardet më të larta të ushqimit dhe stafit profesional e të përkushtuar, drejt e në sofrën tuaj. Shijoni prodhimet e Meka, produktet më të shijshme të mishit. Prodhuar në Kosovë e shijuar në gjithë botën. Meka. Shikues të nderuar, jemi rikthyer në pjesën e dytë të intervistës me Agim Batirin, në konakun e Agim Batirit. Agim, 25 vjet në Hollandë. Vendoset më kthy në Kosovë edhe vendoset me hy politikës. Pse? Qysh? Tek? Ja kom pas bërsh këti popull, këti vendi që të japi atë që e kam në shpirt dhe në zemër, dhe mendoj se menaxher i suksesshëm në biznesin evropian kam menduar dhe ende mendoj se do të jem edhe suksesshëm politik. Sepse politika lidhet edhe me pjesë të menaxhimit, se kryetari i komunës i ka drejtorët e tyre, drejtorët e vet, të cilët punojnë në të mirë të qytetarit. Dhe ai duhet me qenë një menaxher i mirë, që çdo të honë ajo përcakton punën, dhe çdo të premte një japin raport për punën e kryer. Kam dashur të ndryshoj Mitrovicën, të bie në gjendje ndryshe se që ka qenë, ju e dini për shembull, 2013 ka qenë një Mitrovicë këtë është tjetër se sa përshën një sot, sepse këtu ka pas njerëz të shikut, njerëz të cilët janë merr me kontrabandë, njerëz të cilët e kanë pru situatën të rëndë për Mitrovicën, ndarjen e Mitrovicës, dhe siç e pa në fund edhe dashën me nda dhe Kosovën. A ke besu që ki me fitu Agim edhe pse ke zgjedh në atë kohë me qenë pjesë e partisë zotit Pacolli? Me zotin Pacolli na lidhi biznesi, dhe tani tune mendova, zoti Pacolli se ka ditë për këtë, edhe unë si më kanë fare i interesuar, po duke parë isha disa javë këtu, duke parë se çish po veprojnë, atëherë e morra një vendim vetë 5 ditë dhe familja ime. Sepse këtë familjen e kom pas kundër në atë kohë, 2013, dhe tash edhe nonën se kom dëgjua, dhe unë e disha që unë më me dhonë një kontribut, sepse u duke me konë njëri i fuqishëm, në aspektin, mas pari tjetë i fuqishëm në aspektin e vizionit qartë, por edhe në aspektin e të fuqishëm të mos frigës, për arsye se jo diri që shka qenë Mitrovica, ku njerëzit të gjyshin me automata për kerreve, jo dini që me kanë gjua dhe komunën me automat
edhe këta grupet caktuar të njerëzve të këta përfitojshin dhe njerëzit u shkatrojshin edhe e bërën Mitrovicën të pa banuar për qytetarë të rëndëmt dhe ishte vetëm aja ure e Ibrit e cila kishte qenë me tonelata rërë mbi ta, me xhemba, me tenka, dhe s'kish asnjë perspektivë në drejtim, me 15.000 banor të shpërngulur nga pjesa e veriut, dhe ishte në një gjendje jashtëzakonisht të keqe. Dhe unë mendojsha se do të jam një njeri i cili do të bëj ndryshime, për arsye se bili shkova dhe matutje, por nuk e disha atëherë në atë kohë edhe kompetencat e kryetarit, që nuk e mendua që kryetari do të pyetët edhe për kompanitë publike të cilat janë në Kosovë, sidomos për Trepçën, kur unë kisha dëshirë që Trepça të jetë në funksion, edhe në funksion në mënyrë më të mirë të mundshme, jo sikur tani që është ende në fund me njësimin të fuqishëm tonin, erdhë me një status të veçantë që e ka, por dëshira ime është të kthej ekonominë, të kthej normalitetin, të kthej stabilitetin, të kthej perspektiven e vullnetit të mirë të qytetarëve, të bëj një qytet të qytetarëve evropian, dhe unë mendoj se këtu e kam dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Po, mandati i dytë, mandej, ju prap fituat, megjithatë erdhi një moment ku ju vendoset me ndru partitë. Nuk mund të agim batiri një jetën e vetë, me të tërpru vetën, baban tim, burrën e babait tim, emrin e tira, dhe të familjes tina, për të jetë një pjesë e një marrëveshjes për me nda Kosovën. Dhe më thënë kjo ka qenë arsyeja. Dhe duke parë situatën e krijuar, duke parë ato gjërat që lëvizshin atë kohë, dhe duke ditur vizionin e Albin Kurtit, që unë ende mendoj dhe kam shumë besim se në kry me Albin Kurtin nuk do të ketë në tavolin asnjë dokument për ndarje të Kosovës, dhe duke pa të rrugës që të bashkangjitemi dhe të ndihmojnë këtë proces, anë kam vendosur pa hidhërim, pas të fjalë të keqe në gjatë bashkëpunimit që kemi pas, që dalë të jepi krahin dhe forcën për të qua procesit përpara, që Albin Kurti të jetë ai pjesë kryesore e negociatave si kryeministër i vendit. Agim, po du di për këto 2 mandata që i ke pas, me gjithë të punë që i ke bo në Mitrovic, si kryetar, a ke mri me bin nanën që nuk u kanë vendimi keq, apo vazhdan mos mu pajtu me atë ide? Jo, nana asdoherë ka frikë për evladin e vetë. Ne jemi njerëz që i kuptojmë gjërat. Tash jam i lidhur me nanën shumë. E kam kallëzuar në rast të në një emision se qysh më ka ndodhur kur i më kanë gjendje komi me nanën, dhe lidhja e sajna me mu ka qenë shpirtërore dhe shpirtërore. Unë më kanë 2005 në koma, ata kam qenë ka gjatë. Por nanën atë kohë e kom pas në qabe. Dhe ditën kur u dalë me vizitua vendet e shajta në Mekë, i ka dalë hija jemi përpara se kalon me hecë. Dhe këtë kohën atë ditë, nana thotë që më ke përcjell te përpara, që e kanë kuptuar dhe shoqet e mia që i kam tregu që djali po më ka dalë përpara, edhe po më përcjell. E unë më kanë në momente kome. Edhe aja ka thirrë, ka thonë, është i vdekur, ja diçka ka ndodhur me ta, se
nuk ka shans tjetër me ndodhë. Taj të kam nënën të paralizume, është për 2017-ës, dhe kur e kam kohën për t'ja kthyer atë që aja ka bërë për mua, sepse qëre, me ndihmua prindit dhe me këqyr prindin krejt 24 orë me konë dispozicion tina apo të saj, është shumë pak me ato që ka bëja për ty. Për arsye, aty sa është pak, sa me marrë një gotë në deti. Dhe këtë nuk po më me ba, unë, por më me falenderua publikisht vëllavën e madh, i cili është të ba një punë të shajtë, një punë të çmuar, një punë më të mirë të mundshme që unë e përgëzoj dhe i përkulem dhe i kam bërë sa të jam gjallë, cilët 24 orë është me nanën, me të flenë, me të qohët, me të hanë, me të penë, dhe asë një minut nuk e lënë vetën. Dhe nga aspekti financiar, unë nuk e kam problem, por aspekti i njeriu që i beson aja, dhe është me shpirë duke e shiquar është e pamundshme ndodhë në historinë që unë e kom dëgjua, kom lexua si vëllam tanë dhe e falenderoj publikisht. Me që e përmene komën shumë shkurt, pse ke qenë në koma? Kom kam qenë për një rast shumë të thjeshtë, një doktor që më ka ba me 25 dhjetor vitit 2015, kur ka qenë ditë pushimi, jam ba operacion prej zorës qore, dhe ka pas gjakderdhje brenda dhe bakteret e tretjes kanë hyrë në proces të brendshëm të organeve të brendshme dhe mi kanë bllokuar gjithë organet. Sa kohë ka zgjatë kjo? Shumë kohë, mbi 2 muaj ditë më duket, ka zgjatë. Okej, po kthehem prap tash te puna e kryetarit komunës. Po. E bëm shumë një digresion të vogël to me që veç e përmene. E ki, domethënë edhe një vjetë e sa ju ka mitë mandat si kryetar komune. A keni me konkuru prap për kryetar të Mitrovicës, edhe a menoni që vetëvendosja ka me tash partia juaj aktuale, ka me shku me ju në zgjedhje? Është herët për me menduar këtë, për arsye se s'kam biseduar për këtë, ende nuk e kam një vizion qartë. Vizioni jem është i qartë deri në mandatin ku më ka dhënë populli, që të punoj maksimalisht, të ruaj çdo pllom territorit të Republikës Kosovës, duke pasur edhe fuqinë politike në nivel qendror, dhe duke munduar që investimet të bien në Mitrovicë për të ju ndihmuar qytetarëve të Mitrovicës, dhe mandatin e kam deri në atë kohën kur më ka dhënë qytetarë dhe do të jetë besnik. Dhe të shohim procesin që përshkojnë. Nëse proceset përfundojnë që kam qefune, atëherë nuk ka pas një problem si unë të la këtë Kosovën. Por nëse proceset janë ende në proces dhe pritet për vendimet mëdha, atëherë duhet të mendua edhe mandatin e tretë të shohim. Po, me urën çfarë është duke ndodhur, kryetar? Janë lidh shumë për këtë urë se ata ja ka instaluar qytetarëve të veriu se ura do të jetë kufiri shqiptar o sërb. Dhe ta janë shumë lidhur me këtë pjesë, por e kanë kuptuar se ja nuk do ndodh kurrë, dhe tash të kufizohen që derisa nuk bëhet përcaktimi i kufive administrativ, nuk lëshohet ura. Unë po mendoj se kufiri administrativ ka përfunduar një herë përgjithmonë, por po mendoj me qeverinë e re, kjo do të ndodh shpejti, do të shihni. Dje ke përmend që në një moment do të synojë edhe kryeministrin e presidentin. A menon që një ditë do të synosh njërin nga këto poste në Kosovë? Ndëgjoj. Derisa është Albini kryeministri i vendit.
është sikur të shkolla nga mbahtirin kry të saj. Sepse shpirti dhe zemra më pushon taj. Sikur të shkon që mos kishon fituar, edhe të shkon aja kauzë se ka qenë më parë, që të pritën në parlament disa orë ardhja e sërve për të mush numrat, po, e kësha pretendua dhe për të tregoj që unë kur të vendosë diçka gjithë del. Dhe ndashta isha hi kësaj lufte. Këtu do të jam kryetar, do të shoh se a do të kam mundësi të kandidona edhe një herë, por nëse kandidona merret sigurt se kryetari i Bahtirit do të jetë kryetari i komunës sa herë ai dëshiron. Pse? Po them këtë, sepse qytetarët e dëshirojnë. Nuk ka njeri në Kosovë që mundet më thyje në aspektin si kryetari i komunës. Qoftë edhe rrugova mu qupe i vorri, po të qoftë edhe ashtë më tha që me kandidu për Mitrovicën në do t'i muj. Po për president, a da mërmeja që kishe mujtë ashtë më thashin? Për president, ta e ty e dhe... Nëse kish dal, e kom fjallë nëse kish dal votimi i hapër në popull, jo qysh bëhet tash? Dhe të thonë vërtetën, nëse është dal votimi në popull. Dikun 90% kisha kandidu. A kishe fitu, a menën që kishe fitu? Unë e mendaj, duke e parë se cilën qytet që shkaj, dhe pritjen e qytetarëve që ma bojnë, dhe respektin që ma bojnë, unë po mendaj se isha dal fitus. Për arsye se këtë vend nuk jo marrë për një interes. Jo marrë vetëm për interes qytetarëve. Jo dini që prej ardhës me deri sot, as një cent nuk ja kom hargjua komunës të Mitrovicës. As pag, as meditje, kjerën kom privat, e vëzit i vetë, dezervatën e kam min. Gjithë shërbimet që ja bëj qytetarëve e bëj prej parave të mija. Thaj që je i sigur që kishe fitu. Unë e mendoj se po. A menën që kimi hina herë asoj punë, nëse zgjedhja e presidentit ndryshon edhe... Në qëtë moment të shkan, qëtë moment po foli, nuk e di që vjen mas. Po foli për qëtë moment. Me këta parametrat që kam unë në kokën time, sikur të shkan gara presidenciale që me votën e se cilë qytetar do të zgjidhet presidenti, po ju garantoj se do të fitesha. Për arsye se qytetarët nuk kanë që me zgjidhë më mirë. Për arsye se këti vendi i vynë një njeri i cili është i pakorruptuar. Një njeri që e don këtë vend, një njeri që e don punën, është punëtor, një njeri që s'ka pare, nuk ka pare që e blenë, po dhe nuk ka njeri që e frikson. A ka mundësi që nëse qeveria Kurti arrin të përfundoj këtë proces, negociatat, me Serbinë, që jo të pensiononin nga politika dhe të kthejnin në Hollandë? Unë e mendoj ashtu, edhe kështë me qenë mas mirë për mu dhe familjen time. A beson që do të arri qeveria Kurti me bo një gjatë tillë? Unë mendoj se ka vështirë, po përpjeket dhe përforcimet maksimale për të qenë të fuqishëm në dialog me Serbinë janë, kam besim të plot, ndashta do të jam edhe pjesë asaj pjesë, nuk e di saktësisht, por mendoj se do të japi kontributin tim edhe në atë pjesë atë, sikur që e kam dhënë kontributin fuqishëm për vullndarjen e Mitrovicës, për të vërtet Kosovës në Mitrovicë, e din ata që e kanë pasur atë plan, kam biseduar me ata dhe e din ata shumë mirë, edhe po këtu më të japi edhe një pozitivitet ish kryeministrit për çështjen e mos lejimit të dialogut me pjesën e taksës që ka qitë, dhe aja e kanë dalë, nuk e ka negociuar që e kanë shumë keq, që se ka negociuar, por e ka nalë ato që ja ka të drejtën me negociuar për Kosovën, ja ka nalë të drejtën të vazhdo batutje. Dhe kjo është një punë e mirë që e ka bërë, e se do të qoftë, a është kone mirë taksa, së kone mirë,
është për të analizuar dhe do të analizohet, por në atë pjesë ku ja ka nërë dikuj në hapën për posoptimin e Kosovës, o kom pikrish zoti Haradinaj që nuk ka lëshu per atë dhe jemi në këtë situatë kur edhe dha dërheqje për të ardhur në zgjedhjet e lira parlamentare siç kanë me 6 tetor. Kush janë këta njerëz? Se po thu ke bisedu, e kanë pas këtë plan, kush janë? Ka emra? Është Treshi, cili është kryeministri i Shqipërisë, kryetari i shtetit të Kosovës dhe është ai që i lun rolet të shumta siç është Baton Haxhiu. Po dhe njerëzit të cilët i kanë ndihmuar proces dhe kanë investuar në këtë proces për të bindur edhe të huajt për me mujt me arrit. Apo mendon që Baton Haxhiu ka qaq fuqi sa me kanë pjesë e krejt që tyne? Baton Haxhiu ka një pjesë të fajt në atë aspektin se u mundua me paraqit në të qytetarët si zgjedhje më mira mundshme, pastaj koordinimet të caktimeve, termineve, bisedave me presidentin e Serbisë, me këto gjërat të cilat ai koordinon shumë mirë, atë ka e bëj përgjegjës dhe përgjegjës kryesor e bëj kryeministri i Shqipërisë, i cili e ka bind kryetarin e Kosovës, zotin Thaçi, që të hen këtë vallë. Ne po e mbyllim edhe pjesën e dytë të emisionit për të rikthyer me pjesën e tretë që është pak më e shkurt. Me bagëti nga bjeshk e kullosat të bukura të Kosovës e me fermer të vyer në fabrikën me standardet më të larta të ushqimit dhe stafit profesional e të përkushtuar, drejt e në sofrën tuaj. Shijoni prodhimet e Meka, produktet më të shijshme të mishit. Prodhuar në Kosovë e shijuar në gjithë botën. Meka. Shikues të nderuar, jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit të intervistës me zotin Batiri në konakun e tij këtu në Goshavc të Mitrovicës. Zoti Batiri, a ke frikë për diçka, a ke fobi për diçka? Se e the që të frikson gati se asgjë, po megjithatë a kena i fobi kështu? Jo. Sa është i pasur zoti Batiri? Tash më parë nuk e di sakt, për në disa milion. Janë disa milion, domethënë janë 2-3 milion. A e ka përcen? Po ja kalojnë. Si e keni njoftë zonën tuaj? Zonën time, po, e kom njoftë, por ma shumë ka qenë dëshirë e babait tim, sepse ka pas një shok të mirë baban e saj, dhe jemi njoftë paraprakisht, dhe unë nuk ja kam qarë babait, dhe një gjatë të tillë ka ndodhë, po që duhet të thamë diçka. Jemi 14 vjetë martesi kemi. Nështë për dikon është e pabesueshme. Por halen një fëmijë imi, apo një antar i familjes ime, nuk më kanë dëgjuar që ne ja kemi kthy fjalën njëri tjetrit. Shoqën e kam në gjithçka në jetë, bashkë gjithçka në jetë, mas nënës vjen shoqja ime, e cila bëjt gjithçka për ta. A ke mri me qenë prindi mirë edhe me që ki ka shumë nipa e mbesa, a ma shumë pindon nipat e mbesa ta fëmijët e tu tash? Fëmin ju munduar të maj nën kontroll të arsyeshëm, që t'ja japi shkollën,
t'i jepi me dasht punën, me nderuar se cilën njëri për tjetëri dhe familjen, dhe se cilën qytetar me përshëndet edhe me nderua, dhe si të tillë i kam, por nipat të mbesat tajt i kam pak më larg në aspektin e edukimit që duhet me bo tajt une, por jam shumë i lidhur me ta, bili me pjesën e djalit të madh, Leonitin, jam i lidhën tepër me ta, është një djalë shumë i Zoti, tani të ka kërkesën të lunë për reprezentacionin e Hollandës në kategorinë e të rive, është me shkollë shumë mirë, është një djalë i ndershëm, ashtu i kam edhe mbesat, dhe unë për ju thamë se gjithë mbesat dhe nipat të cilët janë pak në mosh, u më thujnë çdo herë, babosh, ti do të na zellësh shfatin e jetës sonë. Për arsye se ti din me vlerësue, e din shumë mirë këtë, sepse ti me nanushën asnjëherë nuk hidhrohesh, po edhe babait tonë, edhe nënat tona, nuk i kemi po asnjëherë të ngacmuar njëri me tjetrin në praninë e familjes. Cili është hobi i agimit jashtë politikës dhe biznesit? Hobi për mua është citja me revole, po kam marak me gjuhë, po nuk gjuhë asnjëherë jashtë vendit ku duhet me gjuhë. Pastaj voleybollin e kam si sport e duhe. Kam qef të dal me shok në për vende të mira, njëkohësisht kam qef të shëtit i botën. A ki ushqim preferuar edhe a jena i farë kuzhinjeri kështu? Ja, kuzhinjeri jam maj dopt në botë, nuk ka njeri maj dopt se në kuzhinë, e preferoj peshkun, edhe të të marinume cilat janë për mua më të mirat, dhe për diçka të mirë cilat e bojnë, sidomos në Shqipëri, shkoj vetëm për një drekë. Agim Batiri, faleminderit shumë për kohën, për krejt të refime, edhe për mikpritjen kënak, edhe unë veç të uroj sukses edhe shëndet në punë, e në jetë e në familje. Faleminderit edhe për juve, gjithat mira, sukses në punë, du në punën se puna ju bën njeri. Faleminderit shumë. Atëre, shikues të nderuar, me kaq po e përfundojmë bisedën me Agim Batirin, kryetarin aktual të Mitrovicës. Ne do të shihemi në intervista tjera me mysafir tjerë në televizionin të shtatë, në Gazeta Ekspres dhe Gazeta Infokos. Mirëmbëngjes.